Lorenc vazhdoi të shprehte zhgënjimin e tij me Keisin, duke u shprehur se kishte shpresa të mëdha për lidhjen e tyre përpara se të hynin në spektakël. Ai ndjeu sikur Keisi e kishte manipuluar duke menduar se ata kishin një lidhje të vërtet, vetëm për ta përdorur atë për përfitimin e saj. Ai gjithashtu zbuloi se Keisi kishte një histori të përdorimit të njerëzve dhe t'i flakte ata sapo të merrte atë që donte. Lorenc tha se kishte dëgjuar histori nga miqtë e përbashkët për marrëdhëniet e kaluara të Keisit dhe se si ajo do të humbiste shpejt interesin për ditë pasi të mos i shërbenin më një qëllimi për të, pavarësisht gjithë kësaj. Lorenc pranoi se ai kishte ende ndjenja për Keisin dhe se e lëndoi atë që e shihte atë të sillej në këtë mënyrë. Ai pyeti veten nëse e kishte keq vlerësuar karakterin e saj dhe nëse kishte ndonjë shans që ata të shpëtonin marrëdhënien e tyre jashtë shfaqjes. Shokët e tjerë të shtëpisë dëgjuan me vëmendje historinë e Lorencit, të tronditur nga zbulimi se Keisi mund të mos ishte aq e pafajshme sa dukej. Ata ishin gjithashtu të shqetësuar se si kjo mund të ndikonte në marrëdhëniet e tyre me të, duke e ditur se Keisi kishte potencialin t'i kthente nëse i përshtatej nevojave të saj. Sa i përket Keisit, ajo nuk ishte në dijeni të bisedës që kishte ndodhur dhe vazhdoi të sillej sikur asgjë nuk shkonte. Por ishte e qartë se karakteri i saj i vërtet ishte ekspozuar dhe ishte vetëm çështje kohe para se të tjerët ta shihnin atë siç ishte në të vërtetë.